Në prag të kongresit të paralajmëruar për më 10 shtator nga ana e Partisë për Prosperitet Demokratik, vazhdojnë përplasjet se cili ka do të udhëheqë partinë. Në një preskonferencë për gazetar, Faton Aliti, cili u zgjodh si kryetar kohë më parë, ka theksuar se pas epilogut gjyqësor se kush do të drejtojë këtë parti, tha se gjykata e apelit në Gostivar nuk ka abroguar aktvendimin e shkallës së parë për të shlyer veprimet juridike, por vetëm ka anuluar aktvendimin e shkallës së parë si dhe kthimin e lëndës në shkallën e parë për procedim dhe vendosje. Sipas Alitit, juridikisht kjo do të thotë se deri në aktvendim të plotfuqishëm kthehet gjendja e mëparshme, që do të thotë se Faton Aliti mbetet përfaqësuesi i Partisë për Prosperitet Demokratik, si kryetar në evidencën e regjistrit të partive politike, si dhe në regjistrin qendror. Në për disa media publikohet lajm për gjoja se organizim të Kongresit të Partisë për Prosperitet Demokratik në këta ditë në vijim. Duam të informojmë se këto thirrje bëhen nga një grup jo formal, pjesë e cilit është edhe ambasadori i lartë përmendur, por gjithashtu është edhe një person i cili para disa viteve ka nënshkruar fshirjen e Partisë për Prosperitet Demokratik nga regjistri i partive politike, dhe tani për çudi pas ka dëshirë për sëriti pri asaj. Ne nuk ikim nga konkurenca, i mirë presim të gjithë ata që duan të kontribuojnë, por në kuadër të organeve partijake, në kuadër të në konform statutit dhe kuptohet ligjit dhe kushtetutës Republikës Maqedonisë. Duam ta informojmë opinionin se çdo aktivitet i ndërmarrë në emën të partisë dhe pa miratimin e organeve partijake, do ta kualifikojmë si ndonjë aheng familjar, ndoshta edhe ndonjë karneval, por gjithashtu për këta veprime do të ndërmeren edhe masat adekuate ligjore. Përmes një kumtese me shkrim kanë reaguar nga tabori tjetër. Partia për Prosperitet Demokratik nuk e ka ndërmend të merret me një farë njeriu i cili më anë të shtetit dhe pushtetit. Deshi ta uzurpoi partinë. Ai përmes konferencave për shtyp dëshiron ta tërheqë vëmendjen antarësisë së Partisë për Prosperitet Demokratik, e cila e di kush është ky matrapas politik në vigjilje të Kongresit të 7 të Partisë për Prosperitet Demokratik, ku të pranishëm do të jenë mbi 700 delegat. Çka shkruan aktet e sjellura juridiko, opinioni e ka parë dhe nuk ka nevojë për komente të tepërta. Për opinionin e gjerë, mund të prezentojmë edhe një debakël juridik të një farë Fatonit. Komisioni i shkallës së dytë pranë regjistrit qendror të partive politike, dje ka aprovuar ankesën e kryetarit të Partisë për Prosperitet Demokratik në gjatë bexheti, dhe me këtë vendim prej dje ky matrapas politik nuk duhet të figurojë më në regjistrin, thonë nga Partia për Prosperitet Demokratik. Ndryshe para disa ditve, disa figura të njohura të Partisë për Prosperitet Demokratik si ish kryetar, kuvendar, përmes një konference për gazetar, njoftuan përmbajtjen e kongresit të jashtëzakonshëm të kësaj partie, i cili kongres sipas kuvendit të Partisë për Prosperitet Demokratik do të mbahet më 10 shtator me fillim në ora 11 në Pallatin e Kulturës në Tetovë.